pa fund për secilin për juve. Dosh Turki, shumë falemderit, bablok, mos harxhon. Falemderit, bablok. Taha Dikin, she, e bre nonës fare melle ka qit bre nonën e papokit, e bre nonën e femis ta qifsha. Po shumë pjellë none je në horoskop, për i me pjellë none je në horoskop. He bre nonën ta qifsha, ani çfarë të shkrumi ja ka bo mellës Taha Dikin. E ta qifsha korin e nonës ta qifsha aty ku je, si më keshti edhe me kesh bre nonën pjellë ta qifsha. Ka edhe qëto e posh edhe qëto e niva. I qim nonën në horoskop je. Ti Taha Dikin, ja hangsh dikin vetit ta qifsha korin e nonës. Dush Turku respekte për ty bablok. Shumë faleminderit mos u harxhon. Me që përshëndes gjithve nga zemra respektet pa fund për secilin për juve. Mirë mrama gjithve ju.